Karvani i Femrës Muslimane, një ndër eventet më të rëndësishme të organizuara nga Shoqata Kulturore Gruaja, synon të sjellë më afër dhe të bashkojë traditat dhe kulturën e vendeve të ndryshme brenda trojeve shqiptare. Ky karvan, pas një udhëtimi teje të gjatë dhe mbreslënës në trevat shqiptare, ka ndaluar në shumë qytete të rëndësishme të Shqipërisë dhe jashtë saj. Si piknisje, ka patur qytetin bregdetar të Durrësit, për të vijuar më pas në Berat, Gjirokastër, Elbasan, Korçë, Tetovë, Prishtinë, Ulqinë e Shkodër. Kjo nismë, e cila inspiron për një bashkim shpirtëror kombëtar, u ideua nga një grup femrash muslimane, antare të Shoqatës Kulturore Gruaja, me në krye zonjën Ndriçime Zekaj. Realizimi i këtij projekti korri mjaft sukses. Tashmë, ai ka një traditë të gjatë dhe mund të krahasohet me një koncert të vërtet festiv. Karvani i Femrës Muslimane përfshin në programacionin e tij ligjërime dhe kumtesa, recitime dhe shfaqje të gjalla poetike, ilahi dhe dram, të sjella në skenë me një mjeshtëri profesionistësh, pa përjashtuar edhe momentet argëtuese të lojrave dhe kuiceve të diturisë. Kërkoj veten ndëra jete, ku besimi na bashkon, por si zogi lënë të sherdhe, krahët hap e dritë kërkon. Jam dhe unë në një llogore, adhurimin belbëzoj, rëzoj shilte, rëzoj frone, kur Kuranin e shfletoj. Por si flutur rreth një lampe, kërkoj dritën, kërkoj jetën, kapem forcë pas një spirance, e ndjek rrugën e së vërtetës. Unë jam pjesë e karvanit, që s'njeh dhimbje mes lëngimit, gur mbi gur në shpatë e mali, do mbjell farën e besimit. Vajza dhe gra muslimane bëhen pjesë e turit të karvanit të Femrës Muslimane për të përhapur mesazhe paqësore të besimit islam e për të shprehur solidaritetin e tyre për njerëzit në nevojë, sepse një nga pjesët më interesante të kësaj veprimtarie është edhe prezantimi i sundukut të karvanit, ku secila prej pjesëmarrësve dhuron një vlerë monetare modeste që i akordohet familjeve më të varfra të qytetit ku organizohet karvani. Ai nxjerr në pah ndjenjen e solidaritetit dhe humanizmit, mbështetjen dhe përkrahjen që duhet të bëjmë ndaj njëri tjetrit. Shoqata Kulturore Gruaja ka synuar nëpërmjet këtij aktiviteti mbarkombëtar sensibilizimin e opinionit publik për vlerat që përcjell femra muslimane në ndërtimin e së ardhmes, ngritjen e vetëdijes së femrës muslimane konform standardeve bashkohore, në të njëjtën kohë duke i dhënë vendin që meriton kraburit në familje dhe shoqëri, si dhe hapjen e një diskutimi të lirë për synimet që ka Islami në drejtim të edukimit të familjes dhe shoqërisë. Disa nga rezultatet e pritshme të karvanit të Femrës Muslimane janë njohja me gjendjen e femrës muslimane të trevave të ndryshme shqiptare dhe shkëmbimi i eksperiencave mes tyre, përcaktimi i rolit që duhet të luajë gruaja në edukimin e brezave dhe sigurisë që ajo i ofron familjes, evidentimi i rasteve të abuzimit me karakterin e femrës shqiptare në përgjithësi dhe asaj muslimane në veçanti. Karvani do të vazhdoj rrugëtimin e tij edhe në qytete të tjera shqiptare që e presin, pse jo, edhe në diasporë e në të gjitha vendet ku ka shqiptar. Ky aktivitet kulturor gjithëpërfshirës synon ndërtimin e urave lidhse mes femrave muslimane të mbar trojeve shqiptare, por edhe më gjerë. Ne shpresojmë që të sjellë në çdo qytet mesazhin e paqes, dashurisë dhe solidaritetit njerëzor.